Shmanget tragjedia në Japoni, dy avion gati për plasë në pistë. Dy avion pasagjerësh që i përkasin Japan Airlines në Japoni u përplasën në platformë, por fatmirësisht pragu i katastrofës u shmang. Mësohet se nga aksidenti nuk ka të lënduar. Në deklaratën e bërë nga kompania aerore vjetre se fluturimi 503 me 328 pasagjerë dhe ekuipazh në bord, u përplas me një avion bosh i cili ishte gati të hynte në platformë nga pjesa e krahut, ndërsa dilte nga platforma në Tokyo Haneda. Ndërsa askush nuk u lëndua në aksidentin që ndodhi rreth orës 7:30 me orën lokale, u deklarua se fluturimi 503 i planifikuar për në aeroportin e ri Kitose në shtetin Hokkaido u anullua. Mësohet se në aksident janë shkaktuar dëme materiale në dy avionët e tipit Airbus A350-900, ndërsa për ngjarjen ka nisur një hetim i detajuar.